Po, presim raportin njavët në vije. Vlerësohet se Kosova i ka respektuar standardet ndërkombëtare për regjistrime, edhe është në kuadër të linjave dhe të rekomandimeve ndërkombëtare. Kjo është një e mirë sepse na mundson që nesër dhënat që dalin nga ky regjistrim të jenë krahasueshme në nivelin global. Se kam fillim se kja javë ka qenë ma dinamike krahasueshme me javët e kaluara, edhe ky është numri deri dje se ne e bëjmë një prerje në ora 24, do të thonë 00 bëjmë një prerje. Ky është numri i popullsisë, nëse bën burim e shfaq aty, që është regjistruar do të thonë deri sot. Është rreth 900 mijëve, ju kemi afruar. Edhe besojmë që si që të cekëm ma parë, dhe të jemi kohë. Dhe deri tani e nërisua mbi 891.000 banorë të Kosovës. Kushtet atmosferike e në të mira, nuk është ftoft, nuk është nxehtë, edhe qytetarët e shumë i nase këtë dërgojnë shumë mesazhe, si po i presin regjistrues dhe edhe me fotografi. Kjo është një e mirë, dhe me thonë, edhe për regjistrues dhe edhe për qytetarët. Tani një thirrje publike për qytetarët, dhe me thonë që jemi njavët e fundit, nëse regjistruesi apo regjistruesa nuk vjen në ekonomin familjare të juaj ditë e fundit, ata duhet të jenë vet aktiv, që nuk kupton se. Nëse nuk vjen regjistruesi 5-6 ditë e fundit, ata të kontaktojnë komunën e tyre, është një numër telefoni, për zyrtar komunal, që ata angazhojnë pastaj një ekip tjetër apo rezervë. Nëse dhe komuna nuk përgjigjet për do një arsye, ata mund të kontaktojnë njën dy numra të telefonit nësë kë. Ne kemi një ekip mobile që mrena ditës, ku do në Kosovë mund të i dërgojnë për më regjistruar. Edhe njëherë dhe me thonë, qytetarë vetë të jenë aktiv, të kontaktojnë me regjistrues në e zonës, sepse mund të i marë informacionet nga kujshia, nga i afërta, e fleta që kina thonë fillim. Por, në rrasë se nuk mund mi kontaktu, ti shfrydzojnë këto dy burime tjera, komunën dhe ASK-ën, që nesër, ku të kryet rejestimi, mos të ankohet dikush që s'kom pas mundësi me u regjistruan. Një qështë tjetër që e këna bot qartë që nga fillimi, edhe në dokumente, edhe regjistru se ka për obligim, rreth rezidencës. Dhe nëse cili qytetar, aty ku jeton, ku e kalon pjesën më të madhe të kohës, mbrenda një viti, po themi më shumë se 6 muaj, nëse e kalon, ta marrë një shembull në Prishtinë, duhet të regjistrohet në Prishtinë, jo në komunën nga ka ardhur, te adresa që e ka permanente, sepse, e dini, Kosova, kësa here, edhe në të kaluarën, 2011, kriterin për regjistrim e ka popullsi rezidente, do të thonë jo permanente, ku e ka një adresë qytetari. Pra, qytetari duhet të regjistrohet aty ku jeton, ku shpenzon kohën më të madhe mbrenda një viti. Sepse është një e drejtë e secili qytetar të ketë dy adresa, një adresë tjetër permanente, po edhe adresën e tyre rezidente ku është. Mosdeklarimi i drejtë i rezidencës do të thonë është kundërligjshme. Domthonë, nëse ju e keni një adresë në një komunë tjetër, vjen regjistruesi, ju jetoni në Prishtinë dhe regjistroni domethënë në një komunë tjetër, është e jashtëligjshme. Domthonë sankcionohet edhe kjo çështje. Pra ju bëjnë thirrje të gjithë qytetarëve të deklaruan drejt aty ku e kanë rezidencën, sepse kjo ka dy anë negative. Për marrë një shembull thjesht, nëse unë jam nga Peja, po them kot kështu. Kur vjen regjistruesi, unë regjistrohem në Pej, jetoj në Prishtinë, fakt e pjesë më të madhe vitit. Janë dy dame këtu. Një, komuna Pejës, kur e bën planifikimin, po themon jam me familje, me fëmije, ku e di une. Kur bën planifikimi komuna Pejës, apo vjen një donacion, apo për shpërndarjen e stafit, unë llogaritën që jam atje në Pej, kur në fakt nuk jam, sepse ndonë numri i të punësuar në komunë, arsimtar, mësuesit, ta, fonde tjera. Dhe me thonë, unë kom gënjy, sepse aja komunë bën planifikim për ata anëtarë. Njëkosisht,
Prishtina, nëse kom jetu në Prishtinë, e bën planifikimin pa ekonominë time familjare, pa anëtarë, që dohën dual, e dyanshme është e dëmshme. Edhe nuk është e drejtë kur jeton dikush në Prishtinë apo dikun tjetër, se kërkon shërbime nga Prishtina. E dini jo tash me këto parkinget, kërkohet rezidenca, jo adresa permanente. Pra edhe njëherë po i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të respektojnë ligjin edhe të regjistrojnë aty ku janë në rezidencë, sepse është çështje thelbësore për gjithë Kosovën. Njëkohësisht, diaspora që është në Kosovë, ka mundësi, e kena përsëri disa herë, veç po e përsërin edhe njëherë, ka mundësi më rrisu përmes dy metodave. Përmes antarëve të ekonomie familjare që shkojnë në Kosovë edhe sistemit online. Diaspora që ka në shtetësi të Kosovës duhet të regjistrohet pa tjetër, sepse ata janë qytetarë, do më në shtetësi të Kosovës, edhe kanë me kërku sigurisht shërbime, po edhe ata që nuk e kanë në shtetësin, sistemi i lejon më regjistruan. Se ka shumë pyetje edhe nga diaspora, po është zëj rastin, nëse unë jam në shtetësi betëm Gjermanis, apo të Australis, apo diçka tjetër, po kanë drejta ata më regjistruan. Po është zëj rastin edhe njerë, sepse kemi shumë pyetje nga diaspora, nëse ata nuk kanë një numër personal të Kosovës, kanë drejtë më regjistruan me numrin e ati shteti nëse posedojnë. Nuk kemi dënjë sfit tjetër, shpresojmë që me 17 majt të përfundoj e registrimi, dhe në basë diskutime që i këna pasë të mbrendshme, edhe falë teknologjisë, ka mundësi që donat preliminare të publikohen me herë se që është planifikuan. Jo 3 muaj që është me ligjin fuqi, po besojnë që ndoshta në pjesën e 2 muaj qërëshor do t'i publikojmë të donat preliminar apo donat paraprake si janë edhe me ligjë. Donat kam e që janë interesante dhe befasuse, sidomos të struktura popullësis, ndoshta dhe të mosha mesatare, po sigurisht jallojmë kur publikohen donat preliminare. Unë ka që po e mbyllë nëse ka dikush në do një pytje, falindej të njëherë. Shuzerasin edhe ti falendroj edhe media, gjatë gjithë kohës kanë qenë ferdë, me thonë, për procesin, edhe ku kina pas mangësi, dhe me thonë, kanë vrejt edhe kanë shkruat që në kanë përmirësua dhe neve, edhe kanë përcjell gjitha, dhe me thonë, aktivitetet, si në teren, si në konferenca, apo në aktivitet tjera. Njëkosisht, jo vetëm mediat, po gjitha institucionet që jënë të përfshia në regjistrim, kina pas një koordinim të shkëllqyshëm deri me tani, duke përshirë komunat dhe ministrit pa i përmendë, me të në gjithë me ratë dhe zyën e kryeministrit. Deri me tani e këna pas dohon një koordinim shumë të mirë dhe besoj që dojnë fund përse dhe t'jemi ndi. Nëse ka dikush në do një pytje, faninderit. Po. Qështë ku procesi registrimet në pjesën vëriore? Kemi pa një avë në kalimë që atje ka fillu, numëri ka qenë jodë, si ka qenë këtë jodë? Po, në pjesën veriore, dhe hon, 4 komunat në veri, ku është komuniteti sërbë me shumisë, sepse komuniteti tja janë duke u regjistrua, në ato komunia jetojnë edhe komuniteti tjera, e dini, ata janë regjistrua pjesa dërmuse, ndërsa komuniteti sërbë endë heziton, dhe me thonë njërë masive, ka një regjistrim disa ekonomie familjare dhe individe, po është numri vogël, në bazë atyre që ne pretendojmë. Ne kemi pas diskutim, javën e kalu me disa institucione ndërkombëtare, dhe sigurisht ata do t'ja transmitojnë na qëfar jo kemi transmitu Komitetit Sërbë në veri, sepse ata duhet t'a dinë, sepse është një e mirë edhe për ata për të ditë në numrin e tyre, dhe me thonë, që jetojnë ato komuna. Mos pjesëmarrja në rrëstim, dhe me thonë, nuk ekziston. Unë e shfryzoj rastin, këtë konferencë i bëjtire e Komitetit Sërbë, se procesi nuk është as pak politikë, se cili duhet të adinë prej kryetarit komunës edhe institucionet tjera komunale për shërbime ku shjetonë, qëfar strukturë e popullësis, qëfar status i punësimi, qëfar nivellit të edukimit, gjithë ta indikatorë vetëm vinë nga regjistrimi. Dhe është një e mirë vetë për komunitetin që jetonë. Edhe njerë për përsërit, me thonë, inkurajoj komunitetin sërbë që jetonë në ato komuna të marë pjesë në regjistrim, sepse është një e mirë për ata.
Dikush tjetër? Po. Prezentoni. Ne kemi pa për mes media, dhe hon atë komunikatën në fillim, para fillimit të rrisin popullësisë, edhe besoj që ka qenë ju e mirë vetë për komunitetin sërb, sepse projekti rrisin popullësisë do të ecë për para. Nëse komunitetet, dhe në atë pjesë, nuk merë pjesë, ne do të bojnë një vlerësim që është si pas standardë ndërkomtare, dhe ne e mbulujmë edhe atë pjesë, me thonë, në aspektin e numra, po është e mirë, dhe për ata me marë pjesë. Lista sërbet, dhe ka bojnë një tjere jashtë ligjit që është, edhe sigurisht ne do të veprojmë ditën në vejem, dhe si pas protokollit apo ligjit që është në fuqi. Mund të themi se ka pas ndikim te pjesa veriore, sepse te pjesa jugore, Komiteti Sërb, domthonë, është u regjistruar në mënyrë masive. Komunat nuk po i përmendin gjitha, po në jug, Komiteti Sërb është duke u regjistruar. Dikush tjetër? Po. Jo me jonë atë i popullarit të agreshin, po gjatë procesit të regjistrimi, popullarit në dhe pyqet të qyteshme, të tipet, a keni aportuar ndë njëherë, gratë po pyqet. Që që, e kena pas diskutim këtë pytje edhe është këndvështrimi juaj apo dhe i qytetarve. Është pytje standarde, dhe honë që bëhet në hullimtime në anketa dhe në regjistrimi. është pytje standarde. Nëse një shtetë i mungon ndë një indikator, neve na mungon këj indikator, sepse janë disa regjistra administrativ, por nuk janë të plotë, sepse vetë institucionet private apo dhe publike nuk kanë nën raportim. Përndryshe, Kosova është i vetmi vend që nuk raporton në Bashkimin Evropian në Eurostat për këtë indikator, në mungesë të këtij indikatori. Dhe pyetja është e thjeshtë, nuk është pyetja si sepse anketa tjera kur ka një hartë ku dihet, më thon, ku shtrihen persona për intervistë, ka shumë pyetje, nën pyetje për abortin pastaj. Ne në regjistrim nuk kena hynë në detale, sepse ka pyetje abort selektiv, kusht ka shty, pse, detale. Është pyetje e thjesht, është pyetje dhonë që aplikohet në shumë vende. Nuk është komplekse, po është e nevojshme për të ditë ku jemi, dhe me thonë me këtë sferë, sepse pretendohet që institucion nuk kam buon atë shumë, po nuk mund me bua atë shumë pa pas dhona. Nuk ka pyetje, dhe me thonë, e vështirë asë konfuze. Faleminderit. Dikush tjetër? Nëse nuk ka, ne në sistem do të qeqojmë gjatë kësaj jave, po pretendojmë që të martën apo të mërkurën do të kalujmë 1 milionshin, edhe besojmë që do të adim kush është ai kushin sistem 1 milion personi, do të dalim në teren, do të japim një dhurat. Besojmë që të martën e kalujmë 1 milionshin. Edhe falinderit edhe njëherë, mirë pafqim. Asi më kalëzu, një tapë.